Në qytetin e Pukës u mbajt sot sofra pukjane, një nisëm e intelektualve dhe biznesmenve pukjan të larguar drejt zonave të tjera të vendit ose në emigracion, të cilët dëshirojnë të mbështesin vendlindjen dhe të ruajnë traditat e zonës. Korrespondenti ynë Pullum Sulo ishte sot në Pukë për nga na dërgoi kronikën në vazhdim. Sofra pukjane mblodhi sot në vendlindjen e tyre shumë prej banorëve të Pukës, të cilët ndër vite u larguan drejt zonave të tjera të vendit apo në emigracion në kërkim të kushteve më të mira të jetesës. Si të gjithë rrethet larta veriore të Shqipërisë dhe Puka, megjithëse ka pasuri të shumta natyrore, sidomos pyje dhe minerale, vazhdon të ketë ritme më të ulta zhvillimi krahasuar me pjesën tjetër të vendit. Kjo është edhe arsyeja që intelektualë dhe biznesmen pukjan mblidhen prej 8 vitesh në sofrën pukjane, jo vetëm për të ruajtur traditat, por edhe për të ndihmuar bashkëvendasit e tyre. Jemi rreth 30 biznesmen që e kemi krijuar pas një qëllim vetëm për të tërgu vlerat e Pukës, për të tërgu që jemi nga Puka dhe për të qenë sa më afër njëri tjetrit për të njohë dhe në për 8 vite vazhdojmë dhe organizojmë në Pukë, ku gjatë kohës ne japim edhe një larmi i qytetit. Krijohet një aktivitet shumë i mirë, ku të gjithë përpiqen që të shpalosin vlerat e tyre. Dhe ne për këta jemi mjaft të gëzuar që edhe një sofër pukjane është krijuar në Amerikë me në kryu zotin Non Përkecin, Stokol Curin dhe moderator Padushalin, që po njekun e thurin e sofrës pukjane që është original të organizat në Pukë. Arjan Doja është një nga organizatorët e sofrës pukjane. A i thosë se është dëshira të gjithë pukjanve, ruajtja traditave të zonës dhe përcjellja atyre në brezat e ri, pavarësisht nëse ata jetojnë në Pukë apo jo. Historia e këtij rrethi edhe vlerat turistike që ai ka janë të shumta, ja vlen që vetë bitë e këtij vendi ti promovojnë ato me qëllim tërheqjen e investimeve, por edhe për njohjen e vlerave reale, pasi nga historia dim që këtu është mbledhur për herë të parë kanuni nga Ash Stephen Gjeçovi, këtu është bërë për herë të parë në malet e Veriut shkolla e parë shqipe, e shumë fakte tjera historike e kulturore që kanë ngelur në hije dhe që bikte kësaj treve po përpiqen t'i promovojnë, qoftë me veprimtarinë e tyre të përditshme në aktivitetet ku ata ushtrojnë veprimtarinë, por edhe nëpërmjet promovimit të vlerave kulturore dhe traditave më pashme të parëve të tyre. I larguar prej shumë vitesh nga vendlindja, Ndos Mustafa ka ndërtuar bizneset e tij në Tiranë, por ai thosë se vendlindja është pjesë e jetës dhe punës së tij dhe se ashtu si kolegët e tij biznesmen përpiqet ndihmoj bashkëvendasit e tij pukjan. Unë jam larguar në vitin 1966 nga Puka. Kemi jetuar në Laç, pastaj kemi jetuar në Tiranë dhe gjithmonë malli për Pukën ka qenë. Për njerëzit e Pukës sepse ne ndiqojmë edhe në Tiranë ku do qëllim si vlerësojnë pukjan si njerëz. As më tepër se ne mundona maksimalisht të mjau transmitu dhe brezëve tonë. Mos të harrojmë të dhenë. Jemi duke mundua maksimalisht për me kriju këtë lejtë tradite, autoni, që vlerët e Pukës më stumasin asë i herë. Ne jemi një grupë biznesmenë që mundona me dhanë që të kemi mundësi për të stimulu dhe tjerë që të grumullohën e tjena sa më shumë të lejtë drejtimi. Pas koncertit të organizuar nga sofra pukjane, intelektualet dhe biznesmenet u takuan me kryetarin e bashkisë Gjon Gjonaj, duke i afruar atij mbështetje në zhvillimin e zonës së tyre. Ky bashkim i ditë sot me si konvenon me çdo vit që vinë të bëjnë takime këto respektivisht, ne kemi nxjerrë disa detyra konkrete, ku këto investitorë që përmbushin pjesën më të madhe të investimeve në Tiranë, nuk thamë se do të transferojnë kapitalet e tyre në Pukë, por ama një gjë shumë e sigurt. Sepse lidhja jonë, misia jonë, është aq e madhe, sa që edhe kontributet e tyre do të investohen në Pukë. Dhe kjo do të ishte kënaqësia ime më e madhe, ku në dorën e tyre të jetë e mira si i sillin këtij qytetërimi. Dhe besoj që, kam shumë besim plot, se këto investime do fillojnë të bëhen evidente në Pukë. Kryebashkia Kugjonaj tha se bashkia Pukës ka nevojë për investime në infrastrukturë, pasi këto investime shoqërohen edhe me investime të tjera në sferën prodhuese dhe në punësim. Ndaj tha ai, do të vazhdojë të nxjisë dhe mbështesë nismëtarët e sofrës pukjane dhe të gjithë ata që dëshirojnë të investojnë në vendlindjen e tyre. Zërin e Amerikës nga Puka, Pullum Sulo.